Ka dal, ka dal Jaroni se ta veti për zë të këtë qikën. Qikë që shjenë që ajtë ishë nash. Hajde krejt. Mirë, mirë. Nonën që shë ki. Mirë. Që qërë. A, po ja një ka pak në kongë, po? Po munona. Ma mirë m'ja një muti sa Mahmuti. Jo, Se... Ha, Jaronit. Se... S'ja ke la, dhe aja s'po ka shëretja gjënohet. Fal Jaron. Interesante. Pas ka meta si tro. Qet sa dush, që tash kam. Çel më bre Jaron jo çat. E. Veç mos e pe me fliq Jaron jam. A po më kallzon diçka se du me të vet diçka interesante. Po çka dush veç ta lagë fytin pak buse, edhe pa nerth koma bre dunja. Që ne hangsh. A mundesh me na kallzu Po vallaj veç fal, gëzuar. Sa lufta botnore në bo pise i man mend ti. Ej, 36 krejt. 36 janë ka ma të fleshta që thojnë drejtonet, ma të këqija, ta di, patën luftu keq dhe i patën vra krejt mashqit në luft. Veç tonë të me farë mjeti shku në hanë, e patën qitë një farë atomi, mashkëll i gjallë në rruzull tokësor, s'ka pas met Jaronit. Ha, ha, masanej Jaronit. Ha, me së zgërdhi qenë, Qa të ka pasha zotin? Ha, Jaronit. E, besonja 80.000 vjeta, 90.000 veç në grapat me dynjoja. S'ke pos ka sheh granimi të shtru asfalt në ndërtim sene. Ha, lujke ka qine vredonja. Po në foka, nona i shka... I shka... Jaronit, se po ma qiti gozi shejtoni. Në foka, nonja i shkan met me yzër e vredunja, i shkan met me yzër në mue, e tha lindi djalë, ishin kanë gëzu shumë jaran, e më kanë pas majtë më sheft një kohë dhe më rritë burrë, u më veshin teshat grave, veç ma shkurt, krejt me granim ju më rritë burrë. Pse të majshin më sheft, për mësysha pse? Jo, burrë, çfarë mësyshi, po paramendo krejt dynjoja granim, pa po ma shikur, me pas bo më po më kishin hangër me tesha. Koka, koka konë qesat i madh atëherë për mashi. Qysh jo, burrë, besa, kur më pashin femnat, flokët i nxirrshin vredunët. I pat hy vlera moflit, koko, koko, burrë. Besa, kur u rrita prej Rusie vishin të vredunët e më vizitojshin. Ka pas, mashqe heq, e kena pas një farë shërbëtore të vredunën në shpi, veç unë mashkëll u rrita, e shkova më la në kupatil, ka dale, i shka ardhë vredunja me më këqyrë, ku më di çka ka lakmu, zoti e di burrë, unë e to ferko, ku më dit ma ka pa brylin, di qysh. Beso burrë, tha të likti kish pas ra të vredunës. Je ka rrenë që tash, qysh veç mira të fik, veç pse ta ka pa brylin. Ha, Në atë kohë ka pas bryli vlerë jaronit. Vallahi po, edhe e kam jaronit brylin magjik që pasha zotin, mashkëll jevi që tash me ta kallzu dashurohesh në mue. Se po më shkrujnë dhe dreqen që të më falë jaronit. Koko, jam të prit një farë loqke që të e po më shkrun, që e shpirt që tash vi, okej, që, të ma lyp një selfie t'ja qoj burrë, nashta s'është marre. E, aq, Pret Jaroni se dhe një belfie po ko qepë. Jaroni, ja bëj një belfie burrë, se ju. E, aq, çka i ka bon ashtu? Pja po jo. një belfie burrë në të njëhet, që thojnë, a po merr vesh a jo. A dhe më thonë, po dojnë femna ty, a? Kanë se dojnë. Që të vjetë i kam Jaronit, hala s'ka bo vaki, më më refuzu as një femën. Dy herë shkat janë shaj kamerën në dy gojtë e qesë. Po shka ty po dojnë, shka po bën ti që po dojnë ka Që shka po bën? Po jau kallzoj brylin. Pa ma hi pa të thamë, femnat jaronit janë me një letë, veç rrash m'ja bon bunare që të vredunën. Ama ne djem e rreni femnat sot moni. Veç rrash, si ti thëj s'ka. Dhe ta çojsh në shpi Fredunën, si ta çojsh shpi, frija barkin ban një lubin edhe kallzoja punë të shpis. Thej, qe punë të shpis, burrë, grahi qysh dishti. S'ka kahlun mo se po më thirrë, po më duket, kom lon takim. Alo Loqkë, qysh je shpirta? Mirë shpirt, qysh të kom ty zemre? O, ta hongsha zemrën që të prit dhe që tash në takim po të pres pasha zotin. Qe shpirt, tu bo gati jam veç për ty sonte. O, Loqkën ta hongsha, ma lshon kamerën Loqkë të shoh një herë po, po zemër. Po shpirti jem, Loqkë, a po dukna bukur? O, ta hongsha Loqkën, po si ti s'kaj Loqkë, llokum je. Lopa gjallë. E di zemër që jam e bukur krejt qështu më thojnë. Po s'ka me ty shpirt. Nime Loqkë, kur të martohem, kena mu knaq, a. Pasha zotin po. Më pate premtu për kerrin, a kimi realizu? O vallaj, kam me ta ble veç për kallza për do me kongja pa kongj, automatika si shne. Zemra jem, Ani Loqkë se po nisna. Ani Loqkë, hajt tong shpirt. Ka dale, ka dale, zemër. A bo një puthje? Oh, ama busën Loqka jeme. Pa pak jem. Shpirt jem, qysh nuk ban? Hajt Loqkë, pra tong. Jem shpirt. Hajt. Bye. Ta hongsha synin. Pa pak i zemrës. A pe sheh burrë, a pe sheh trullavicën. O, jaronët e mi, rreni sot më një dhe ndoshe me të zonë femna. Shkova jaran që e gjonë patikën, më ka zonë jaron. A di qysh? Se nashta s'keni... Nuk besoj që nuk kanë numër për kom tem, se jo për tjetër. A që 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 jenë qëtu ka mira, e qështu ka pak të shitën rrenë ato alë. Ha, jaronit. Ha shko paguja çikën që ta lujti rolin kështë për bojnë femnat Po, mas teje. jaronit. Jepja paret. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen, do ta përfundojmë intervistën me ju me një kongë apo potpuri apo në përzgjedhjen e një kongë gjysë të mirë. Shkej muj fiti që po më qanë Vrava komen e dyqan Dyqan gjite plaçin syt Vrave fitin Oh vrave fitin Dhe ti dyt Aman aman Vrave fitin Oh vrave fitin.